Po pse doni të dukeni si burra? Unë mendoj që kostumi nuk të bën të dukesh si burr, madje në të kundërt të bën të dukesh më femërore nga një fustan. Nuk e di a e kam mbindje apo e vini re dhe ju këtë gjë. Besoj se edhe publiku nga shtëpia është dakord me mua, jo me ty. Unë mendoj që kostumi fokuson personalitetin e personit. Pra, largon vëmendje nga ai që është trupi tipik femëror, pra mini fundi normalisht nxjerr në pa këmbët. Dekolteja nxjerr në pa pjesë të tjera të trupit, ndërkohë që kostumi nxjerr në pa personalitetin. Dhe ne vajzat, sidomos ne vajzat e reja që kemi edhe pak të frymën, jo pak feministe që luftojmë për këtë barazinë e famshme gjinore që nuk ndodh kur, jemi shumë të lumtura që më në fund edhe ne mund të ndihemi edhe në veshje të barabarta me seksin tjetër.